martes për ty e dashur. Nga dashuria për ty, unë nuk duroj dot më pa pranin tënde. As shpirti im, as buzët e mia nuk durojnë dot. Ta dish, se kam të pamundur të jetoj pa ty. Vdes për ty dhe për vete, vdes për të dy, vdes për ne, për këtë vdes. Me zemrën cop, i dërmuar po vdes, vdeksha, le të vdesim. Le të vdesim në dhomën time që jam vetëm, në shtratin tim ku ti nuk je, në rrugë pa ty në krahun tim, në kinema dhe në park, në autobus, ku kokën bështesje në supin tim. Edhe dora ime tënde në shtrëngonte, dhe mua më dukej se ti ishe unë. Vdesim duke dhënë frym njëri tjetrit, por paputhje mos vdeksha kur. Mbi barkun tënd le të vdese dashur, mbi kofshët e tua të buta dhe lëmake, mbi trupin tënd të ëmbël, vdes pa merak. Vdes për trupin tim dhe për trupin tënd, për vdekjen tonë dashur, vdes dhe vdesim. Në pusin e dashurisë rënçin për herë, i pangushëlluar me klithma brënda meje. Po them, ty të thras, të thrasin ata që lindin, ata që vin pas teje, ata që të ty të arrin. Vdesim e dashur, asgjë nuk bëjmë, veç se vdesim orë pas ore. Dhe na shkruajnë, na flasin dhe vdesim.